Në djata që unë mendoj është të... të kesh aftësin politik që të lërgojsh ka simptomat të tila si që janë korupcioni. Mm. Të kesh aftësin që të distancohesh nga personat të në grata. Rama ka në borin e vetë jo një, po tretë copë. Tret Dhe qatë të tjenë që nuk i dim ose janë për publik. Të kesh aftësin që të bësh një formacion politik që të ketë ftyrën e formacione politike të përndimit ku ciklimi e elitave me akulpat, një e gabimeve, ofertë serioze ndaj publikut, shërbim ndaj publikut, të gjitha këto rama i ka zero. Dhe me që më the, nëse brënda partizim nga ti e që ka qenë dhe është ndë po themi një tensioni brëndshëm që nda ka shoqëruar në gjithë të histori e shpikrisa i quetë berishizmi, mm -hmm. a unë ta the me plot gojën që berishistin më i madhë sot në Shqipëri është Edi Rama modeli i idhulli i Ramës, që Berisha i dikushëm dhe po e bën këtë. E pra kjo është ajo se qëfar jo Rama, po asë kushtjetër nuk mund të marra po të rëmbej. A, në që i referojështë asaj se qëfar bëri e i gjatë fushatës që targeton të këto dy figura, që në fakt është një nevoj gjithë shqoqinë shqiptare, jo dy, tre, në fakt, Rama i pari dhe dy tjerët me vete, Sigurisht, a i pati aftësim për të kuptuar që kjo është një problem.